Se zemrat e njerëzve aty duken, fytyrat e vërteta të njerëzve aty duken ke paraja. Se kështu për të hongër e për të pi e për të pi kafe, për të pi çaj e për të hongër petulla, janë të gjithë të mirë. Kur vjen puna ke leku dhe tek paraja dhe tek tregtia dhe tek biznesi, aty del fytyra e vërtetë dhe pamja e vërtetë e njeriut për këtë arsye në mexhlisin e Omer ibn Khattabit radiallahu ta'ala anhu ndodhi që ra muhabeti për dikë dhe dikush tha o burrë i mirë. I tha Omer ibn Khattabi radiallahu ta'ala anhu, a ke udhëtuar me të udhëtim të gjatë? Tha jo. Tha a ke pas punë parje me të, tregtie, punë biznesi, punë, ke pas punë lekësh me të? Tha jo. Tha a ke parë ndonjëherë kur ka pas pushtet mbi dikë si është sjell? Tha jo. Atëherë tha frikësoju Zotit mos thuj që e njoh një person, po nuk e pe në këto tre gjona. Ke paraja ose në udhëtim ose si sillet me njerëzit që janë nën hyqmin e tij apo nën vartësinë e tij.